Eruardi Rishikues, siç e kam bërë me dije, nuk kryet herës, i ftuari mbrëmjes së sotme është sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Luan Rama. Zoti Rama, më mbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën. Më mbrëma juve. Është një ditë e cila në aktualitetin e saj politik, një edhe një ngjarje e cila ju prek edhe juve. Dikur keni qenë antar i Partisë Socialiste, keni kontribuar shumë i ri brenda kësaj force politike dhe sot freshi kremtonte 20 vjetorin e themelimit. E ndjeni këtë 20 vjetorin, një din entuziazm që ka ndjerë dhe Partia Socialiste sot? Jo, do thoja, natyrisht të ndjej me të njëjtën peshë emocionale dhe me të njëjtën krenari, natyrisht si që ndjejnë shumica e antarve, veprimtarve të Partisë Socialiste, të atyre që janë themeli i Partisë Socialiste dhe vlera e saj, natyrisht, edhe me të njëjtën peshë emocionale dhe krenarie që përkujtojnë këtë ngjarje të gjithë ata që 20 vjet më parë themeluan Forumin Rinor Eurosocialist Shqiptar, apo siç njihet në terminologjinë politike dhe mediatike të vendit, freshi. Freshi ishte edhe në betet... I rifreshur sot. Është një çështje cilën do ta diskutojmë pak më poshtë këtë gjë. Freshi ishte padyshim dhe mbetet një prej vlerave më të qëndësishme të Partisë Socialiste, ishte vetë vitaliteti, vetë jeta e Partisë Socialiste, sepse që ta kuptojmë rëndësinë dhe peshën që mori freshin në jetën e Partisë Socialiste, duhet të rikthehemi 20 vite mbrapa. Në kohën kur Partia Socialiste sapo kishte dalë nga ajo çfarë kishte mbetur nga Partia e Punës, ishte nën peshën e madhe të fajeve dhe të përgjegjësisë së ish Partisë Punës nga njëra anë dhe nga ana tjetër në sfidën që një grup intelektualësh dhe idealistësh të Partisë Socialiste morën përsipër, që duke trashëguar vlerën më të mirë dhe kontributin e dhënë në vite nga antarët e Partisë Punës, të rikrijonte Partinë Socialiste në dimensionet e një partie të vlerave të socializmit demokratik evropian. Freshi erdhi në momentin kur lulja apo trëndafili i Partisë Socialiste që vyshkur nuk po rivitalizohej dot dhe u fut freshi si një energji, si një motiv, si jetë brenda Partisë Socialiste, fal padyshim idealizmit, përkushtimit dhe entuziazmit të pashoqt të atyre që e themeluan fillimisht dhe më pas pastaj e zgjeruan dhe e ridimensionuan vlerën e freshit. Unë nuk kam qenë ndër ata që e themeluan freshin, ndër themeluesit e parë, por duke qenë se unë isha më i riu ndër antarët themelues në Kongresin e 10 të Partisë Punës nga kulindi Partia Socialiste, natyrisht, unë ndjeva mirë kur nuk mbeta më vetëm, por erdhën aty grupi i të rinjve që themeluan freshin, kanë qenë fillimisht 5 prej tyre, të cilët në shenjë respekti, mirënjohje dhe nderimi për ata vetë, por për gjithë freshin, më lejoni t'i përmend me shumë emocion dhe me shumë nderim, dy prej tyre vazhdojnë të jenë aktiv në jetën politike të vendit, në strukturat e Partisë Socialiste, siç është zoti Pandeli Majko dhe Ilir Zela, ndërsa tre të tjerët nuk janë pjesë aktive, nuk janë pjesë e strukturave të Partisë Socialiste, po për fat keq sot rezultoi që ndaj tyre nuk kishte as vlerësimin minimal memoria historike e atyre që kremtuan 20 vjetorin e freshit, sepse askush nuk ja u përmendi emrin. Ata janë Flamur Metollari nga Kuksi, Lavdrim Krashi nga Dibra dhe Hakim Orina nga Kosova. Ishin këta të pestë të parët që trokitën në dyert e Partisë Socialiste, në të njëjtën kohë kur Edi Rama bërtiste dhe ulurinte rrugëve të Tiranës që Partia Socialiste duhet nxjerrë jashtë ligjit, që socialistët duhen quar në litar dhe komunistët duheshin quar në anxar. Pra, për paradoks dhe për ironi të asaj, çfarë ka ndodhur 20 vjet më parë, sot, kryetari aktual i Partisë Socialiste u hoq ose u rrek të prezantoj si një socialist që kishte nderimin dhe vlerësimin më të madh për freshin, por që në thelb, edhe me atë çfarë bëri sot në fjalimin e tij, dëshmoj se ai nuk ka as vlerësim, as respekt, as nderim për atë që ka bërë freshi në 20 vjet. Zoti Rama, me qenë se jemi në këtë linjë, në editorialin e një ditë më parë, zoti Edi Rama, tashmë që mos bëjmë konfundimin e mbi emrave, ju referua
freshit, kontributit 20 vjeçar të atyre që i kanë dhënë freshit atë dimension, i cili sot edhe por i freskohet me nevojën për të qenë më aktiv në politikë bërje, por kujtoj se kemi dy anë të së njëjtës medalje, pavarësisht se suksesi i freshit ka qenë i padiskutueshëm. U përmend zoti Majko që sot ndodhet në New York, pret një post të rëndësishëm Kombet e Bashkuara, dhe zoti Ilir Meta që sipas tij pret një vendim gjykate ditën e nesër. Papërgjegjshmëria politike e tij është e njohur tashmë, por nëse ai shfaqet i papërgjegjshëm, unë për shkak të jetës time të lidhur pasgjithshmërisht në pjesën më të bukur të saj, pra në vitet e rinisë dhe deri sot me Partinë Socialiste, por dhe për shkak të profesionit dhe për shkak të natyrës, karakterit tim, mua nuk më lejohet as të lajthis dhe as të bëj gabime. Ilir Meta, Pandeli Majko, Ilir Zela dhe emrat që unë përmënda, bashkë me ta e pandarë në kontribut një armate tërë të rinjsh, Monika Kryemadhi, me shumë grind, me shumë angazhim gjithashtu, ishin dhe mbeten pjesë e historisë labdishme të Partisë Socialiste dhe të freshit si përbërësja e saj më e qëndësishme. Çdo përpjekje për të ndarë medaljen e freshit më dysh, më tresh, apo nuk e di si pas konceptit të mangët dhe mirant Edi Ramës, është në thelb munges respekti për vetë historinë e Partisë Socialiste dhe për atë çfarë ka bërë Partia Socialiste në realitetin politik shqiptar. Jo rall, zotë Rama, në deklaratat e tij politike ka bërë dhe diferencën midis asaj që ka ndodhur para dhe pas 2005-s. Unë di gjë, problemi është që duke u shfaqur i tillë, edhe socialistët e njohin më shumë dhe më mirë se kush është kryetari i tyre. E njohin dhe ata që janë rreth rrotullit, të cilët për fat keq nuk flasin. Edhe kur ai bën lajthitje skandaloze si ajo që bëri sot në fjalimin e tij, dhe më lejoni ta citoj në mënyrë të drejtë për drejtë kur tha që mësuesit janë të paaft të përgjigjen sfidave dhe interesave tuaja. Do të thonë duke folur për reformat në arsim, për konceptin mbi arsim, po, për arsim një program të bollshëm politik. Tha fjalë për fjalë këtë gjë, mësuesit janë të paaft të përballojnë sfidat dhe të përgjigjen interesave tuaja. Një lider politik të shprehet në mënyrë të tillë, të fyej një armatë të tërë mësimdhënësish. Nuk besoj se ka pasur qëllim në vetvete. Mund të jetë ose një lapsus ose duke u referuar dhe një pjesë të kësaj armate e cila ka probleme, por nuk mund të besoj dot që lideri i opozitës e bën me koshinë plotë gjë. Juftoj të merrni fjalën e tij të mbajtur sot dhe do të dëgjoni fjalë për fjalë këtë gjë që un sapo thash. Mosmirnjohja është në natyrën dhe në karakterin e tij, por mosmirnjohja publike dhe fyerja publike ndaj armatës së mësimdhënësve, brenda cilëve ka edhe të paaft natyrisht. Por është një armatë që ka sakrifikuar dhe sakrifikon, që ai brezi i cilit ai drejtoi sot në mbledhjen në takimin e freshit, është produkt i punës dhe i kontributit që jep kjo armatë të tërë. Është një respekt që nuk jam vënë të diskutohet ai kërshi. Më kupton, pra ti je lider politik, të pretendosh të vish në pushtet dhe të fyesh këtë armatë edukatorësh të atyre që janë sot aktiv dhe punojnë, që janë në mbi 60,000 me sa di unë. Por dhe e tërë të tjerëve që kanë punuar në vite do të thotë më e paktat mos kesh sensin optimal të përgjegjësisë kur flet përballë një auditori, të cilit natyrisht i drejtohesh, por nuk flet vetëm për atë auditor, por le ta lëm këtë gjë, le të kthehemi tek ajo çfarë ka ndodhur, pra tek mënyra se si i sheh ai dy medaljet e Freshit. Freshi nuk ka dy medalje, Freshi nuk mund të ketë dy emra. Freshi është një strukturë, është një pjesë e rëndësishme, pa dyshim më rëndësishmi është vetë jeta e Partisë Socialiste, është një histori, është një model, dhe mbi të gjitha është një produkt i realitetit politik shqiptar, i krijuar nga Freshi dhe që solli modelin se si duhet të rinj të angazhohen në politikë dhe të bëhen pjesë e politikës për t'u shërbyer interesave të vendit. E megjithatë, kishte një moment, sot kishte refresh. Më fal para se shkojmë tek refreshi, sepse është, nëse duket ka probleme të harddiskut ose problemet programimit që kërkon të jap refresh, sepse me qënë se është përdorur një term i informatikës, refresh i jepet kur nuk ke më, nuk të punon programi. Refreskim. Po pra, do të refreskosh një program të mbaruar, ose një program të vdekur, ose një program të ngordur. Kush e vdiq këtë program? Kush e ngordi këtë strukturë? Kush e veniti këtë strukturë që kërkon të jap refresh sot? Është pikërisht ky klan dhe ky grup që kërkon që përmes një termi abuziv të krijoj iden apo të ushqej me iluzion një brez të rinjsh që po riprogramohet dhe po rifreskohet një strukturë që ata e nxorën qëllimisht jashtë loje. Në kohën kur unë
dhe Ilir Meta, dhe Fatos Nano, dhe Majko, dhe një mori të tërë të tjerë është Partisë Socialiste, ishim në leadershipin e Partisë Socialiste, Freshi kishte kuota të përcaktuara për fajësimi të detyruara me normë statutore, se sa do tjetë numri i përfajësuzve për konkurojnë për në kuvëndin e Shqipëris dhe për në gjitha strukturët e tjera. Edhe në qeveri, pra Freshi nuk është më ai që ka qënë, dhe përpjekja për ta risjela të Freshi është përpjekje e dështuar, sepse në kryet të këtiri Freshi, janë vënë modelet e dështuara televizijës mjaft apo të G99-s që pasi janë nisën me vrull, kanë rezultuar sot në redimente pa vlerë dhe pa asnjë peshë. Jo, shkëputje e tyre nga një karrierë në shoqërinë civile me një profil të qartë politik dhe me një tezë e cila është brenda një tezë edhe më të madhe që Edi Rama e ka cilësuar rilindjen shqiptare. Për realitete të njohura dhe për dështime gjithashtu të njohura dhe të konfirmuara, nëse leadershipi aktual i PS-s kërkon ta shndrojë Freshin siç e ka shndruar në një mjaft pa jetë, apo në një G99 që bëhet në 00, duhet provuar, është problemi tyre. Ende s'është provuar. Megjithatë, dua të them që ata 5 djem që trokitën për herë të parë në Partinë Socialiste, në atë kohë kur iknin të gjithë prej saj, bën një akt që unë nuk do të atëproj të quaj akt heroik dhe patriotik një herësh, sepse i dhan jetë një kanali komunikimi, një rrjetit të tërë komunikimit të rinjve me Partinë Socialiste, sepse shumë shpejt pas tyre erdhën në Partinë Socialiste 10-ra, 100-ra dhe mira të tjerë, midis cilve dhe Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi dhe Tani dhe Beni dhe Adi, një morit pa fund njerëzish. Por këta për hirë zvërtetës unë dua ta theksoj sot gjetën, respektin dhe vullnetin, dashamirësin e leadershipit Partisë Socialiste në atë kohë, vetë Fatos Nanos, të cilët i panë dhe i kryuan terenin që këta dvinin dhe të implementoheshin, të bëheshin pjesë organike dhe madje me shumë peshë në jetën e Partisë Socialiste. E unë duhet veçoj sot, ndër ata që u morën me Freshin, më drejt për drejt, dy emra, të cilët sot nuk i përmëndi askush në kremtimet e 20 vjetorit të Freshit, është Spiro Dede, në atë ko ishte nënkryetari Partisë Socialiste, dhe Maqo Lakrori që kanë punuar më drejt për drejt më Freshin. Ata ishin dhe pika e pare kontaktit të këtyre djemve të rinj që vinin për të krijuar Freshin me leadershipin e Partisë Socialiste. Padyshim, të jashtëzakonshëm kanë qenë në bashkëpunimin me Freshin Dritroa Golli, Etem Ruka, dhe një mori pedagogësh të tjerë që punonin në strukturat e Partisë Socialiste, të cilët natyrisht ndjenë, kuptuan dhe vlerësuan rolin dhe peshën që duhet të jepë i rinis në një proces që qej ri për gjithë shka përfaqësonte, por mbi gjitha qej ri për nga misioni, për nga interesat, për nga idealizmi, për nga vrulli, dhe sot, si që ndodhë në çdo vënd normal demokratik, ishte momenti që 20 vjetori i Freshit të shërbente edhe për të dhënë një mesazh të vlerësimit, dhe ose të rivlerësimit me qemi. Shpesh është e pamundur të përmendet të gjithë, zoti Rama, në ngjarje të tilla, në premtime të tilla, ka kashë njerëz, gjithmonë të gjendet dikush që përjashtohet. Unë e kuptoj, unë e kuptoj. Gjithmonë të gjendet një emër që mungon. Unë kuptoj Edi Ramën kur e përmend dhe nuk e përmend rastësisht emrin e Ndrej Legisit. Natyrisht ai ka qenë njëri prej atyre që janë angazhuar në strukturat e Freshit në atë kohë. Por nuk ka vlerë të përmendësh Pandeli Majkon dhe Ndrej Legisin apo dhe Ilir Zelën, pa përmëndur dhe shokët e tyre të tjerë që ishin të së njëjtit front, të së njëjtës llogore dhe të së njëjtit mision. Po janë të vetmit që sot vijojnë, xhanëm. Kështu që tek e fundit ka edhe një lloj koncepti vijësie në gjithë territorin. Nëse zoti Legisi për shembull do të vazhdonte të ishte në Lëvizjen Socialiste për Integrim, do t'ja përmendte njëri emrin sot? Ishte Freshi, fluminor i Partisë Socialiste. Kemi të bëjmë me një qendrim. Një shkuar që ka edhe një vizion drejtësartë, por ta njerëz janë po aty. Një qendrim politik, me një diferencim politik, mund të mos i pëlqejë Ilir Meta sot Edi Ramës, kjo është krejt normale. Po kur të kërkon të rivlerësosh 20 vjetorin e Freshit, nuk mund të ndash emrin e Ilir Metës nga emri i freshistëve të tjerë, sepse ai vetëm pak ditë mbas themelimit të Freshit, ishte kryetari i parë i Freshit për Tiranën, dhe Freshi i Tiranës ishte bazament, ishte qeliza rreth së cilës u rrit dhe u zgjerua me një peshë të jashtëzakonshme gjithë Freshin. Pra, këto janë referenca për të kuptuar, natyrisht, karakterin, vizionin, përkushtimin dhe dimensionet e një lideri politik në raport me atë çfarë është një pjesë
e rëndësishme e historisë së partisë që ai drejton apo e strukturës. Edhe forumit në këtë rast. Gjithsesi nuk ka shumë rëndësi kjo gjë. Unë me që jam thirrur sot dhe me që koincidon data me 20 vjetorin e themelimit të Freshit, edhe si njëri prej ish antarëve të kryesisë së parë të Freshit, por edhe si njëri që kam ndjerë gjithë madhështinë e punës që bën ata djem dhe vajza që themeluan Freshin, nuk mund të mos rikujtoj me shumë respekt, me mirënjohje, gjithçka kanë bërë ata që themeluan Freshin, ata që e rritën Freshin dhe ata që e bën Freshin të ishte struktura e parë që integroi në Europë. Struktura e parë që antarësoi në Partinë Socialiste Europiane. Por dhe për t'i dhënë benefitin e dyshimit atyre që janë drejtuesit e rinj të Freshit Socialiste. Edhe atyre që janë drejtuesit e rinj. Struktura e parë që tërhoqi pas vetes në proceset e integrimit evropian vetë Partinë Socialiste. Dhe që në përbërje të qeverisë, padyshim, i dha jo vetëm vrull rinor, por edhe vizion dhe përkushtim gjithë strukturës partisë. Zotëri Rama, po. E cila ka atë histori që nuk mund ta tjetërsoj dot askush, ka ato vlera që nuk mund t'i zbej askush, dhe padyshim ka atë produkt të investimit vetë politik, njerëzor, shpirtëror, moral, të cilën nuk mund t'a erësoj dhe nuk mund t'a fshe as fjalimi i gjatë në gati një orë që mbajti sot kryetari i Partisë Socialiste, përballë një mase të rinjsh, të cilët natyrisht një pjesë e tyre edhe u bezdisën sa që shumë prej tyre më thanë na mërziti me një fjalim të gjatë, sepse para të rinjve. Ju kanë komunikuar atë deri në fund? Unë kam shumë miq dhe të njohur, kemi punuar bashkë me ta, për para të rinjve edhe Fidel Castro nuk do të guxonte të mbante një fjalim më shumë se sa Çerekore. Zoti Rama, në premtimin e sotëm, ajo çështja e Freshit. Po, vetëm shumë shkurt zoti Rama, sepse nuk duhet të shndërrim. Është një truk, meqense Edi Rama dhe një pjesë e leadershipit të Partisë Socialiste është në kontakte me njërin prej drejtuesve të fushatës së Tony Blairit, Alistair Campbell, quhet. Ai ju ka sugjeruar përdorjen e Twitterit dhe të gjithë rrjeteve sociale të komunikimit dhe nën efektin e këtij sugjestioni është arritur tek një truk më shumë konvencional, spekulativ. As konvencional, as konvencional, do thoja, po është një truk që kërkon të sugjestionoj me refresh një gjë që nuk mund të rifreskohet dhe nuk mund të bëhet më refresh, sepse një strukturë të mbaruar, një strukturë cilën vetë e kanë mbytur me duart e tyre, nuk mund të ringren ata që e kanë mbytur. Dhe të quajmë lindja atëherë, dhe jo rilindja. Zoti Rama, në takimin e sotëm, në 20 vjetorin e Premtimit, më ka bërë përshtypje edhe disa deklarata të zotit Rama, të cilat do doja t'ju propozoja. Pasi në referencën në kuadër të programit politik të kësaj force, që është bërë me dije gjatë ditës sotme dhe që shkon drejt zgjedhjeve të 2013-s, ka patur një ndalesje të vogël edhe tek 21 janari. Ky ka qenë komenti që ka bërë kreu socialist Edi Rama. Ata dëshmorë, njësoj si 100.000 protestuesit asaj dite ishin të vjedhur në votën e tyre, të mohuar në drejtën e tyre për punë, të përbuzur në dignitetin e tyre qytetarë, nga një qeveri që vodhi zgjedhjet për të vjedhur Shqipërinë. Një qeveri që madje, kur u kap duke vjedhur dhe me zë e me figurë, me duart e vetë zëvendës kryeministrit, u tall keq me të gjithë shqiptarët, i tha një popull të tërë, atë që pe, nuk e pe, atë që dëgjove, nuk e dëgjove. Po ku, në çvend tjetër të botës lirë, do të mbushej viti me një ironi kaq sarkastike të fatit, që brëndat një dësë javës që vjenë, të shpalli pa fajshëm nga drejtësia pushtetari që e provokoj keqat një popull tërë me video kusarin e ti dhe të pa fajshmit të mos prejën do të as të qetë në botën matan për shkak se s'ka as një shënjë drejtësie për të ndëshkuar vrasjen e tyre me pushkët e shtetit, as ku në botë. 21 janarit jemi në vigjilje të një vjetorit kësaj ngjarje. Nuk është e çuditshme dhe as e papritur, nuk është as shembull i parë që autori i 21 janarit flet për 20 janarin duke u përpjekur ta keq përdor dhe ta ti bëri fresh sërish. Me që flasim për refresh. Natyrisht tonet dhe gjithçka përfaqëson ai fragment që ju sapo dhat është në thelb dëshmia më e qartë e panikut
dhe pasigurisë që ndjen një njerëz që ka marrë përsipër për të jetë lider, por që nuk mbrin dot të bëhet më asgjë. Drejtësia ende nuk ka folur gjithsesi, kështu që politika në Shqipëri, edhe kur drejtësia flet, gjanë gjithmonë gjen mundësinë hapësirën për të shpreh. Nëse retorika Edi Ramës sot ishte tëra e orientuar në kontekstin e integrimit evropian, sjellja politike e njeriu që paragjykon që përpiqet të kontaminoj apo të inkriminoj drejtësin, në thelb është e kundër të asaj për cilën ai flet. Kështu që padashur zgjatem më tej me këtë gjë, më lejoni ta mbyll këtë pjesë të pyetjes tuaj, duke sjellë në vëmendje deklarimin shumë lakonik të kryeministrit Thaçi, i cili para ngjarjeve të djeshme në Kosovë deklaroi që ne nuk do të lejojmë të përsëritet 21 janari. Kjo do të thotë se çfarë ka qenë 21 janari në vërtetë. Teksa i referoi 21 janarit kreu socialist Edi Rama përdori tokë fjalë që ne përdorur dhe të njohur tashmë, që nga viti i kaluar videokusaria. Siç dihet, nesër ne presim një vendim gjykate të trupit gjykues gjykatës lartë pas pretencës paraqitur nga prokuroria për ish zëvendës kryeministrin zotin Ilir Meta. Në radh të parë do ta nis me një informacion që kam të fundit nga gazetarët tanë. Nuk e di nëse keni edhe ju një informacion të tillë dhe nuk dua të jem spekulative në këtë rast, por nga burimet e Partisë Socialiste bëhet me dije se ndoshta njëri nga antarët e trupit gjykues nesër mund të mungojë për shkak të një raporti mjekësor. Çka do të thotë që gjyqi shtyhet? Konkluzionet përfundimtare të prokurorisë janë njëri element i çështjes gjyqësore. Dhe natyrisht, përsa ko nuk është shprehur gjykata, ato konkluzione mbeten asgjë. Unë nuk dua të merrem me organet që kushtetuta... Në rrath parë, keni dini për këtë pyetje që unë e bëra, sepse dua të ndalem gjithë si nuk dua të merrem me organet që kushtetuta i ka caktuar dhe i ka ngarkuar përgjegjësinë zbatojnë ligjin. Mjaft gazetarë më kanë pyetur sot në lidhje me këtë çështje që të cilët i citoheshin të njëjtit burim që ju cituat, pra burimeve nga Partia Socialiste. Është e çuditshme, është paradoksale që Partia Socialiste apo një pjesë e strukturave të saj të jetë shndruar në një sekretari që administron raportet mjekësore të cilit do punojësi që është jashtë strukturave të saj, në rastin konkret të antarëve të gjykatës lartë. Unë si çdo përfaqësues tjetër politik i Lëvizjes Socialiste për Integrim, por si çdo qytetar i këtij vendi, pres me shumë qetësi dhe me seriozitet të dëgjoj cili është verdikti që jep organi i lartë i drejtësisë dhe në respekt plot me gjithë çfarë është formimi im politik, por edhe edukata ime juridike, intelektuale, ta pres këtë vendim dhe të respektoj maksimalisht vendimin që japin organet e drejtësisë. Ky është komenti im, ky është qëndrimi im dhe kjo është konstantja e qëndrimeve që kam mbajtur, që kur është hapur kjo çështje për shkak të një manipulimi spekulativ dhe deri sot ndaj të ashtu quajturës çështja me ta prifti. Pra, organet e drejtësisë janë padyshim sovrane dhe në integritet të plot kanë të gjithë tagrin kushtetues të bëjnë drejtësi dhe unë pres pikrisht drejtësinë që do të artikuloj gjykata, trupa gjyqësore që përfaqëson në rastin konkret gjykatën e lartë. Çka do të thotë që një shtyrje nesër do ta ndihmonte? Si thua, është nevojën për të pasur drejtësi sa më shpejt. Atëherë ose për të njohur një verdikt sa më shpejt. Nuk dua të besoj që profecia e sjell në trajtën e një informacioni okult nga Partia Socialiste të jetë vërtetë. Ndërkohë, kryeministri i vendit Sali Berisha në këtë studio teksa e kam pyetur lidhur me faktin që ka një pretendë prokuroria, pavarësisht se pritet edhe një vendim i gjykatës lartë, është prerur se prokuroria në atë raport që i ka paraqitur Kuvendit të Shqipërisë ka mështruar pasi nuk ka qenë ai qëllimi se cilin ka kërkuar heqjen e imunitetit të Ilir Metës. Por posa deklarate, pasaj në dy ditë të ndryshme kemi parë që kryeministri i vendit Sali Berisha njëherë ka dërkuar me familjen Meta dhe njëherë ka zhvilluar një takim në hotel Rogner një ditë më parë. A ka një lidhje me disture fakteve apo është media e cila kërkon lajmin për të takimin normal? Për shkak të autoritetit që përfaqëson kryeministri i vendit, jo thjesht zoti Sali Berisha, pa kryeministri i vendit, ka burime informacioni, ka të dhëna që janë specifike për të,
dhe të cilat mund t'i përdor në çfarë do konteksti apo në çfarë do lloj konotacioni që gjykon të udhës apo të arsyeshme kryeministri i vendit. Nga kjo pikpamje, unë nuk kam asnjë të drejtë, asnjë arsye të hy në atë çfarë ka thënë kryeministri Berisha në lidhje me faktin se çfarë ka dhënë keq apo në çfarë nuk ka thënë të vërtetën prokuroria. Natyrisht, edhe kjo çështje është çështje që nesër zgjidhet me vendimin që do të jap trupi gjykues. Nga ana tjetër, nuk është e rastit, nuk është hera e parë që një darkë, një drekë, një kafe, një takim jashtë mjediseve zyrtare, midis zotit Meta dhe një lideri politik, siç është zoti Berisha, të përbëj lajm. Është në vigjilje të dhënies së vendimit të gjykatës lart, për këtë ka përbër lajm. Opinionin mediatik. Kështu ka ndodhur sa herë zoti Meta është takuar me zotin Nano apo sa herë zoti Berisha është takuar me zotin Nano. Kështu ndodhi edhe në rastin më të fundit të takimit në darkën që pati zoti Meta me zotin Berisha. Pra konteksti nuk ka rëndësi si pasojë. Vlera pesha e lajmit përcaktohet edhe nga protagonistët e ngjarjes. Po ju kujtoj një aksion profesionale. Natyrisht kryeministri i vendit, kryetari i partisë më të madhe në qeveri takohet në çdo mjedis dhe në çfarëdo ore që ta gjykoj të udhës me kryetarin e partisë, partisë së dytë në koalicion. Dhe nga kjo pikpamje nuk ka asnjë arsye që të kjo të shihet si një tendencë apo si një përpjekje për të sugjestionuar ose për t'ju imponuar vendimit të gjykatës, sepse drejtësia është një pushtet më vete, gjykatat janë një sistem më vete, edhe njëherë theksoj dhe ritheksoj që gjykata dhe gjyqtarët, pavarësisht komenteve që bëhen apo batutave që hidhen lart e poshtë, në thelbin e tyre përfaqësojnë një institucion në integritet të plot dhe në pavarësi të plot për të marrë vendimin që buron mbi bazën e parimeve mbi të cilat jepet drejtësia. Gjitha të tjerat janë pa vlerë dhe çdo dokument tjetër është natyrisht në dëm të gjithë klimës apo të frymës për të krijuar hapësirë që pushtetet të zbatojnë ligjin dhe kushtetutën në pavarësi të plot dhe në përputhje apo në unitet të plot me interesat e ligjit, me interesat e vendit dhe me gjithë çka lidhet me interesat shqiptare. Çka do të thotë që do të respektoni deri në fund çfarë lloj verdikti që t'jap gjykata e lartë? Absolutisht që po. Keni dijen për çfarë është biseduar atëherë në këto takime? Meqense u shprehet është takuar lideri i majorancës me liderin e forcës tjetër e cila është në koalicion, mund të diskutuar për ecurin e koalicionit, për çështjet natyrës politike. Nuk keni dijen? Kam qenë i pranishëm në darkën në fjalë, por edhe nëse do të kisha qenë i pranishëm për arsye etike nuk mund t'jap detaje, por ashtu si ju edhe unë mund të hamendsoj që dy personalitetet politike, dy lider politik të koalicionit qeverisës aq më tepër të mund të jenë fokusuar tek gjithçka lidhet që nga cilësia e verës deri tek cilësia e qeverisjes. Që nga e nesërmja, jo si datë për nesër, po e nesërmja europiane e vendit deri tek e nesërmja e cilësisë së qeverisjes në funksion të përballimit të sfidës së radhës të sfidës që e bën të ndihet në panik Edi Ramën që ka të bëjë me zgjedhjet e vitit 2013. Po drueni që mund të psoni një çarje pas verdiktit të drejtësisë me partinë që lënin në koalicion. Nuk ka arsye të paragjykoj asgjë që lidhet me vendimin e drejtësisë. Lëvizja Socialiste për Integrim është një forcë politike që pavarësisht përpjekjeve për ta goditur dhe për ta vënë nën presion, dhe ju e keni parë që sa më shumë nën presion vjet, aq më shumë rritet, sa më shumë nën goditje vjet, aq më shumë faktorizohet dhe aq më mendikim bëhet jetën politike të vendit. Kështu që prisni që Lëvizja Socialiste për Integrim në 2012 të rritet shumë më tepër se në 2011. Jeni sigurt për vendimin e nesër në gjykatës lartë atë? Unë nuk kam arsye të paragjykoj vendimin e gjykatës lartë, por kam arsye të besoj që drejtësia është në anën e vërtetës dhe e vërteta në rastin konkret është sipas bindjes time në anën e asaj çfarë është e hapur dhe e qartë në dritën e diellit dhe që lidhet në thelb me atë çfarë ka deklaruar në vim si jo vetëm Ilir Meta si kryetar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, por cili do që ka kuptuar thelbin e një makinacioni të shëmtuar.
është një koalicion i cili në thelb ka emrin koalicioni për integrim. Çka do thotë që çështja e statusit dhe avancimit në rrugën e integrimit evropian janë prioritet i kësaj qeverie dhe i forcave politike pjesëmarrëse në të. Një gur tjetër provë e ecurisë koalicionit do të jetë edhe çështja e zgjedhjes presidentit në verën e vitit 2012. Partia Socialiste ka nisur një proces që po drejtohet nga zoti Gramoz Ruçi për të përcaktuar disa elemente nevojshëm juridik të konsultimeve politike dhe diplomatike për arritjen e një figure sa më konsensuale. Si gjykon Lëvizja Socialiste për integrim këtë lëvizje dhe mendon se do të jetë një proces i cili do t'i shohë në koezion qëndrimin me Partinë Demokratike? Çështja e presidentit nuk është çështja e një emri. Është edhe çështja e emrit. Është çështja më e parëndësishme e procesit. Nëse procesi vendoset në shtratin e frymës një procesi koherent, bashkëpunues, pse jo, edhe të mbri deri tek një kompromis midis palëve, atëherë tek emri shkohet natyrshëm. Çështja e cilësisë së këtij procesi është çështja që duhet të preokupojë më shumë klasën politike të vendit, dhe nxitimi i Partisë Socialiste për të organizuar seanca dëgjimore apo një proces konkurimi apo një proces shqyrtimi, çfarë të doni le ta quajmë, në thelb tregon mungesë respekti dhe serioziteti për vetë procesin e zgjedhjes së presidentit si figura që personifikon në përputhje me kushtetutën unitetin e popullit dhe që është personi përgjegjës për gjithë çka ndodh më pas në zbatim të kushtetutës. Kryetari i shtetit, me gjithë respektin që un kam për të gjitha procedurat transparente, nuk mund të trajtohet as si kryetari i radhës i Partisë Socialiste dhe as si procedura që çoi tek zgjedhja e kryetarit e avokatit të popullit. Kryetari i shtetit kërkon dimensionet e postit, të atributeve dhe të figurës që duhet të martohet me këtë post dhe me këto atribute në funksion të gjithë hapësirës së madhe të së nesërmes europiane. Pra, kur Partia Demokratike deklaron që mund të jetë dhe një figurë e lartë e strukturave drejtuese të kësaj force politike, është brenda kësaj logjike, së cilës ju sapo prezantuat? Logjika që sapo thash nuk përjashton peshën e numrave, se në fund fundi do të votohet në kuvend, sigurisht. Por pesha e numrave dhe detyrimi kushtetues nuk e pengon procesin që ai të jetë sa më gjithë përfshirës dhe sa më serioz në tërsinë e vet. Do të bëni pjesë e procedurës në këtë natyrisht, rast. Natyrisht, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është thjesht pjesë e procedurës, është pjesë e zgjidhjes problemit, është pjesë e procesit dhe prandaj ne po tregohemi jo vetëm të frenuar në sensin pozitiv, por të matur, për të kuptuar dhe për të vlerësuar se sa realisht palët janë të interesuara që procesi të sjellë si produkt një zgjedhje që të jetë më e mira e mundshme në kontekstin dhe realitetin për cilin po flasim. Jeni për një profil të lartë politik apo për një profil të mesëm politik në këtë rast, jo, të figurës së Unë personalisht, natyrisht, nuk mund të jetë një anonim kryetari i shtetit, nuk mund të bëjmë eksperimente duke çuar në detyrën e kryetarit të shtetit njerëz që nuk kanë as edukatën minimale të përgjegjësisë së drejtimit të një zyre serioze apo të një pushteti serioz në një shtet serioz demokratik dhe evropian. Dhe nga kjo pikpamje natyrisht, unë kur fola për cilësitë procesit, kam parasysh edhe cilësitë politike, intelektuale, qytetare, integritetin në tërësi të figurës së presidentit dhe ky integritet buron padyshim nga cilësia e vlerave që ai mbar dhe përfaqëson. Me që përmendët Gramoz Ruçin që është në krye të grupit të punës që ka krijuar Partia Socialiste, bashkë me Gramozin dhe kryesia e Partisë Socialiste ka përvojë të shqyrtimit me maturi dhe me përgjegjshmëri të çështjeve të tilla. Ne kemi zgjedhur në Partinë Socialiste dy president dhe nuk e di sa i lirë dhe sa mundësi ka vetë zoti Ruçi ta drejtojë këtë proces në funksion të asaj çfarë është në fakt dhe në thelb interesi i qytetarëve shqiptar që presidenti i Republikës, presidenti i tyre, kryetari i shtetit të jetë cilësisht përfaqësuesi dinjitoz i vlerave që duhet të përmbush dhe duhet të përmbaj ai që nesër do të quhet kryetari i shtetit. Meqense nuk keni numër deputetësh mjaftueshëm për të bërë një propozim konkret, sepse duhen 20 të tillë. Mendoni që nëpërmjet lobimit majtas dhe djathtas
mundet që të bashkoni si tuash këtë propozim bashkë me votat e deputetëve tuaj dhe të dilni me një emër që vetë Lëvizja Socialiste për Integrim mund të ishte promotore. Nuk është imperative sot çështja e emrit. Edhe në respekt kur them emri kam parasysh profilin. Kam parasysh profilin. A profili është tjetër gjë? Absolutisht. Statura është. Dhe ky profil do ta veshësh një kostum që do ta vesh një. Kriteret janë tjetër gjë. Por nëse ne bijem dakord për profilin, për staturën, për peshën politike, intelektuale dhe qytetare që duhet përfaqësoj kandidati që do të jetë nesër kryetari i shtetit, natyrisht atëherë thash çështja bëhet më e thjeshtë. Kështu që nisja nga emri apo kapja pas problemit të emrit në fakt është mënyra më e gabuar e mundshme për të trajtuar me seriozitetin e duhur figurën e kryetarit të shtetit. Nuk ka vend për të nxituar në këtë gjë dhe natyrisht nuk ka vend aq më pak që ndokush të përpiqet ta përdor atun e presidentit për të krijuar modele bllokimi apo pezullimit veprimtarisë politike në vend në funksion të interesave partiake. Prandaj unë kam rezerva dhe e shoh me mosbesim mënyrën se si po e trajton Partia Socialiste të Çelës. Por nuk përjashtoni që mund të jetë një figurë konsensuale në këtë logjikë. Do të ishte më e mira e mundshme që të shkohet tek një figurë konsensuale për t'i dhënë një mesazh edhe vendit, po edhe partnerëve ndërkombëtar që klasa politike e vendit është në atë nivel pjekurie dhe përgjegjshmërie politike që të meritoj atë çfarë më thel bësht, përfaqësuese interesave të një vendi dhe pjesë e leadershipit për ta orientuar dhe për ta drejtuar këtë vend drejt pragut apo drejt cakut apo drejt shtëpisë europiane që është në fund fundit edhe ajo çfarë aspirojnë dhe për cilën janë investuar të gjithë shqiptarët. Zoti Rama, unë ju falenderoj për prezencën në studio. Natyrisht që mbetet një ngjarje e rëndësishme dhe vendimi që do të marrë nesër gjykata e lartë, ku një lloj përgjigje gjithsesi do të merret edhe për faktin se Ilir Meta do të jetë nesër në orën 22:30 në studion e Blendit Fevziut, ndoshta për të kuptuar më shumë pasi drejtësia ka thënë fjalën e saj. Mlonit, ju falenderoj juve për mundësinë që më dhatë të komunikoj përmes ABC News-it me shikuesit e saj të shumtë dhe nga ana tjetër të mund t'i kushtohem të pjesën më të mirë të kohës 20 vjetorit të forumit të rinor eurosocialist. Freshi dhe e gjithë përvoja e smajtës demokratike europiane në Shqipëri ka nevojë për vlerësim, për respekt, për minjohje, ka nevojë për horizontet reale dhe jo për rifreshet të dështuara në një program që është nul. Faleminderit zotë Rama. Faleminderit. Nderuar televizionistë, me sekretarin e përgjithshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotë Luan Rama, komentuam aktualitetin politik të ditës. Sigla më pas në studio me tjera informacione. Do të ndjekim një kronikë përmbledhëse e cila në mënyrë kronologjike, siç ABC News e ka ndjekur për gjatë ditës së sot me solli të plot, incidentin e ndodhur rreth orës 13:10 minuta ku një cistern me 15 marinar në bord ka marrë flak dhe më pas është fundosur. 13 prej tyre kanë mundur të mbijetojnë, ndërkohë që informacionet mbeten ende në pritje lidhur me operacionin e kërkim shpëtimit për njërin nga marinarët. Unë ju ftoj të ndiqni kronikën e cila tregon në mënyrë të detajuar edhe shkaqet, mënyrën se si po heton policia aktualisht, cilët janë personat që kanë qenë në pjesë e bordit të kësaj anije, e cila ndodhe rreth 4 mijë e larg portit të Porto Romanos dhe që ka përjetuar një tragjedi të tillë.